Nuk kam vijat të kuqe, por rithëksoj edhe njëherë me asni parti e cila zilën nga qytetarët e Republikës Kosovës. Nuk është sot se po thëmë. Por ato vijat e kuqe kanë dëmtu Kosovën. Edhe është mirë të largohemi nga mohimi i qytetarë për hirë të disa manipulime cilat janë për të përfituar mirë elektorale për arsye se mbit është vetë viktim. Folëm për aspektin kushtetus tani. Deri vonë ka thënë vijë kushe është për të kënë. Por më lejot të eksoj diçka. Por nuk e shoh bashkëpunimin edhe me Sicilin parti. Nuk e shoh bashkëpunimin. Tha që dhe njerë. Ne do të qëndrojmë opozitin. Jemi duke reflektuar në atë cilën kemi bërë mirë për këtë vend dhe jemi krenar. Për ato ndryshime cilat shtetin e pavarës e vrandë të Kosovës e kanë bërë një vend i cili u krasu shmërisht, ose ma mirë se vendet për rreth Balkanit për endimur. S'kemi arrit të dalim në një vend zhvillim, por kemi mund, mundemi. Duhet ndodhë kjo. E kjo është aje cilën po e bëj. Po e bëj me reformat partinë demokratike të Kosovës, me ndryshime, ka një fluks të matë njerëzve cilët janë duke afruar gjithë do ditë, i aqë ma tipër kjo situata e cilat gjithë do ditë se kalon. Kjo është demaskim. I politika cilat kanë synuar të kryojnë për i qmeri cilat kanë qenë totalisht pabazuarë, mashtruse. Tani po del se kemi sfidat cilat i ka shteti i Kosovës, cilat jenë sfidat e balafaqimit me Serbinë. Kaluat në diska tjetër, vetëm, a mund ta marrë një përzizje sak nga ju, a përjashtoni lëvizjen vetvendosje nga një bashkëpunim në të ardhmen pas zgjedhjeve tashme? Asnjë parti në Republikën e Kosovës që zgjedhet nga qytetarët tanë nuk i vëj vijat kuqe, nuk i vëj kryqë.